că nagraditome kad vidimo kao broj, dobro, trubim tevencala novake tašne još sa od početka, ma hajde inšala. S obzirom neka dan cela u redu, sijeme znači tu ih uvažene šeha, neka te se veli Landeri Makedonija da je Kosovo, o šejh Bekira Ligović odajik Angonov bloko. Čel mohtava na ganjika viljaka o Bekira Ligović odajik do Mafi, inšala kasnije kad će dopadno Mafi, a kana je franka bilo lesa o Metuši, inšala ovka nastavi sarova kana volite će vam džedesi, inšala laka na gradi sarova je bilo. Allah još uvijek predsjednica i večer daje za tijel vrlo. Sada să vine Janet Chic. Lecționăm se grupa, le prevedisaren. Le prevedisaren e că vrese romane, deci că trebuie și romane. Te vie că informația e Mercedes E-clase, si balanul parking od mahitno ni želni că cu Mercedes se manda credit do. Mercedes E-clase. Inşallah kanal kalka çın lafi şip, akasni kaçın lafi makedonski. Samo Maduro. Elhamdülillahillezî yahda'u li kudretihi men ya'bud ve li azametihi yakhşa'u men yerke'u ve yescud ve li tibi munacatihi yesherul 'abidu ve la yerkud ve li talabi thawabihi yaqumul musalli ve yaq'ud. ما جاء في القرآن قبلنا وما جاء في السنة لم نردد. اللهم صل وسلم على النبي صلى الله عليه وسلم وآله وعلى الصديق الذي في قلوب محبيه فرحات وفي قلوب مبغضيه قرحات لا تنفض وعلى عمر الذي كان يقوي الإسلام ويعبد وعلى عثمان الذي جاءته الشهادة فلم يردد وعلى علي الذي كان ينسف زرع الكفر بسيفه ويحصد. اللهم ارض عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم فرم ذرب ذبتم غيفان ذا الدين كربك. Dërshëm vëzër, shprehi kënaqësi që jam prezent para jush, duke pas parasysh që unë nuk ju njoh juve, as ndoshta ju nuk keni dëgjuar për mua, ne jemi vëllezër dhe jemi musliman dhe e kemi për obligim të vizitohemi ndërmjet. Në këtë rast, unë jam shoqërues i Hoxhës Bekirit, Allahu e shpërblet për punën e tij të madhe që e bën në Shkup, Maqedoni dhe të gjitha trujat shqiptare edhe trujat islamit kudo që janë muslimanë. Pasi që mu dha fjala, dasha dhune, t'i them disa fjalë që kam dobi unë, fillimisht që pasoj ju të gjithë. Allahu në Kur'an thot, وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Kur Allahu ju tha melaikeve se unë do t'a krijoj një zavendës timin në tokë, ata u mërzitën melaiket dhe i thanë, أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ. Melaiket i thanë, o Zot, a do të krijosh një njeri, një krijesë e cila do të derë gjak dhe do të banë padrejtësi dhe do të banë zollok? Mirë pa Allahu të veçanu tha, melaiket i thanë, o Zot, ne ti të adhuroj, ne të lartësoj. Allahu thot, inni a'lemu ma la ta'lemun, unë e di atë që ju nuk e di. Dhe më thënë, Allahu është absolut dituri, dhe e di të gjitha punë që ne asë që nuk i dim, asë që mund t'i parekëndim në një. Në ndërshëm vëzëm, kjo fe është shumë e madhe, ndoshta ne shumë pak
do të mund të shpjegojmë dhe sqarojmë brenda kësaj dite ose kësaj natë ose këtyre ligjëratave të shkurtra. Mirë po, secila fjalë që vjen nga Kurani dhe nga Suneti me siguri se do të dëbërton nëpër zemrat e muslimanëve, e mos them ndoshta fillimisht dëbërton zemrën e pastaj në mendje të muslimanëve, sepse kemi nevojë për këshilla. Edhe unë si hoq, por dhe shokët e mi kanë nevojë për këshilla, por dhe ju si musliman kudo që gjendeni, posaçërisht në këto vende që quhen vende perëndimore ku kufri është më i fortë se imani. Kur të gjitha punët t'i afrojnë për me të largu nga feja, mirë po prapë se prapë, edhe pse ju shumica e juaj keni bo hijret, mirë po keni të regu besnikrin e juaj ndaj Allahu subhanahu wa taala, e keni të regu imanin, sepse njeriu bën hijret, ndonjëherë për të fitu, ndonjëherë për të martu, mirë po ndonjëherë bën hijret për hir të Allahut subhanahu wa taala. Inshallah edhe hijreti juaj vëndon kur të ben të fejës islame dhe të muslimanëve këto troje dhe këto vende tjera. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka historinë shumë të dhimbshme, sepse ne si musliman të gjitha veprat tona dhe punët tona që i bëjmë sipas asaj që na ka urdhëruar pejgamberi alayhis salam, apo largohemi nga të këqijat dhe nga padrejti, duke mësuar se si është largu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Unë në këtë rast do ta përmendin një ditë që tash do të vjen, ose dita e mërkurë apo dita e enjte, që të ne e dim se është 12 Rabiul Awwal, ditëlindja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po fatkeqësisht, kjo ditë është keq kuptuar dhe ende vazhdon të keq kuptohet dhe festohet me manifestime ndoshta boshe, nga ana tjetër askush prej neve nuk e nxjerr asnjë lot për fenë e Allahut ose për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Qëllimi nuk është me i dhon llokuma dikujt, me i dhon tortë edhe çokoladë. Sepse ne jemi mësuar shumë lehtë këtë fe. Po feja sa më e lehtë po. Kur janë ata të mëdha, 4-5 të mëdha, tap 1 kilo llokuma, vep 1 kilo çokoladë u kripuna. Jo vëllazër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nëse ka lind, edhe ne kemi lind. Nëse ne kemi prindër, pejgamberi alayhi salam nuk ka pas prindër, por bile ka lind pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndërsa babai i tij ka vdekur më herë. Pastaj historia e tij, ne nga kush marrim, nga kush mësojmë. Sot e kësaj dite ka njerëz që ngritën dhe mburën dhe lafdrohen me histori të huaja, me njerëz që nuk ka nevojë fundit me përmend. Mirë po, obligimi jam si musliman më ngrit dhe më mbur me historinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu te veçanë në Kur'an thot Muhammedun Rasulullah, Muhamedi alaihi salam është i dërguar i Allahut në tokë. والذين معه الشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا. Dhe ata të cilët janë me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam janë shokët e tij, mirë po janë të mëshirshëm dhe me vete, ndërsa shumë të rreth ndaj muslimanëve dhe i shef duke rënë ruku dhe sejdë. E përmendë këtë ajet që ne një herë për gjithmonë të kuptojmë se ne famar parasysh çfarë gjuhë kemi, çfarë ngjire kemi, ku jetojmë dhe si jetojmë, të gjithë ne jemi vëllezër, sepse Allahu në Kur'an thot innamal mu'minuna ikhwa, me të vërtetë të gjithë besimtarët kudo që janë vëllezër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam punën e parë që e ka bërë kur është shpërngul Medinë, i ka vëllëzruar dy familje, Aus dhe Khazraj, sepse kanë pas luftra, mospajtime të mëdha në vetë, 200 vjet probleme, Ausi dhe Khazraji. Pejgamberi i ka thonë ju prej sot jeni ansar. Pastaj i ka vëllëzruar ansarët dhe muhaxhirët. Ata që janë shpërngul prej Mekës në Medinë i ka vëllëzruar. Mirë po e ka marrë Abu Bekrin, i cili është Kureshi me familje të ngritur, edhe i ka thonë ti prej sot dëgjoj me vëmendje e ke vëlla Bilal el-Habeshi. Dikush mundet me thonë
ki i bardh, a i zi, i Afrikës, ki i Evropës, për që i më vlezër, a shkon. Në fejtë tonë shkon. Ama të punë që të ne shkojnë, duhet mi ndalë, se nuk janë fejtë tonë. Ama kjo a shkon po. Bilali, i Abisinis, i Etiopisë sotit, i ka thonë për nësëm ti o Ebu Bekër, e ke vrakër. Pastaj, e ka thirë Omerën, radiallahu anhu, i ka thonë ti. Omer, familje e ngritur. Ju të gjithë keni ndëgju Omerën, kush ka qenë. Bile sot e kësaj dite, kam ndëgju një shef, Hoq Muhammed el-Arifi, anë gjamire pejgamberi islam një dere ka emrin Omer ibn al-Khattab, radiallahu anhu, kur vin shijat ati e ndrejnu dhe s'guzin me inke e dhe, së në këtu. Edhe Muhammed el-Arifi thot, Omer, Allah të koft, as ka një madh. Edhe kur ke qenë gjallë, janë vrigu prej teje, edhe mësi që ka vdek, s'guzin edhe katera jote mi. Mirë po, i ka thonë Omerit, ti Omer, e ke Selman el-Farisi vlla. Omeri Arab, i Mekës, Selman el-Farisi i Iranit, i Persisë. Vlezër, e ka thirë Othmanin, ka thonë Othman, ti edhe Suhejb Rumi, Suhejbi i cili ka ardhur nga shteti atëhershëm Romak, jeni vlezër. Të ne shkupe dhe me një fjallë api uj. Se cëla fjallë, Obratin të raparve, inshallah, me qenë të raparve. Qenë halal. i ka thonë tjo, o Othman, je vlla me Suhejbin, radiallahu anhu. E Aliun me dika tjetër. O vëzër, ne kemi nevoj me qenë vëzër. Jo vetëm gjishore, vetëm një orë, vetëm një ditë, 24 orë, një javë e një muaj. Kjo i shikë problemet e mdhaja në botë, që na imponohen neve si musliman, mirë pa duke pas parasysh shpartallimin, ndarjen e muslimanve në shumë shtete, dobësimin e muslimanve. Muslimanët asnjëri shumë herë i negligjojmë vëllezërit tonë, i largojmë vëllezërit tonë, nuk duhemi ndërmjet vete, nuk respektojmë ndërmjet vete. Edhe kemi ardhi me bon pike 5. Dhe ne themi shumë grupacione, shumë shtete. Sot e kësaj dite krejt bota po riorganizohet, muslimanët ende vazhdojnë edhe atë me dëshirë, me mendimet dhe paramendimet dhe mundohet munda. Qëllimi i fesë islam është mi bashku muslimanët. Allahu Gjeleshanu në ka urdhëruar të bashkohemi, të nderohemi, të respektohemi. Për atë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë la tahasadu. Mos keni hased, mos keni zeli në drejtë. Wala tabaqatu. Mos keni inat, mos hidrojnë në drejtë. Wala tanajeshu. Mos keni luft në me drejtë, ta përkthej kështu pak ma mirë, ma shqip. Mirë po ne i nalë sa dush në me drejtë, zili i po, prej do gjallarët të politikanët edhe të gjëmatit tjeshtë. Nuk gëzën me egzistu zilia. Ati Allah që e ka thonë, se cili njeri nuk është njësoj si përkjeti, si këta gishta, nuk jam njësoj. Por shemë, sa do që unë mundohem, që a shkoj dikuj nuk mundëm një shku. Pse sa Allah në qëllë i ngrit njerëzit. Në qëfë se e kemi fise e bilina fjallë, vallahi, ajo fjallë do shkëm në përzemrat muslimanë. Në qëfë se e themi vetëm prej këtu, prej fit, edhe në tjerim, edhe ajo fjallë do të ngejnë prej aty ku ka dalë. Mirë por në qëfë se i themi fjallë nga zemra, jam i sigur se zotari të zemrat e muslimanë. Si do qoftë, unë e për e shoftë një gjemat shumë, sukses shumë, gjemati cilë është të bullë të shta nga disa vende këtu, unë e mendoj që edhe nga ki vend, do shta unë qytet, ose qytet shumë e vogël, unë e para herë, do shta të të herë kemi qenë në Bruxelles nga për vende tjera, mirë para herë kemi parë pjesë në mezlisin e juve. Të ndërshë vëzër, mezliset janë shumë të mira për të organizohen për hirë të Allah, subhanu e ta'ala, pa prapavi tjetë. Mirë po unë jam i sigur, 100%. Se kemi gjithë është organizu fise milila. Vine, ju e keni thirë dhe keni pas dëshirë. Dhe respekt i madh është ndaj hoxhës tonë, të nderuar hoxh Bekiranimit, i cili edhe ai ka ndarë kohë dhe ka dashur të ardhi me vizitu. Mirë po në u takuam edhe unë e pata dëshirë, edhe i thash hoxhës a ka mundësi, edhe unë si një hoxh
shumë i vogël në shkupin e madh, kam dëshirë dalë dhe t'i vizitojmë vëllezërit tonë, pa nuk ka problem, do bëm bashkë edhe një dy xhamat tjerë kemi me vetë. Vetëm kemi ardhur të shohim fise Milila dhe t'i çojmë derdhët e jona atje dhe derdhët e juve që i keni këtu. Sepse secili njeri ka obligime dhe ka probleme të përditshme. E problemet e përditshme nuk e rregullon askush rreth ndonjëherë, por ka nevojë këshilla. Secili prej neve e këshillon tjetrin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: kur ta shoh një vëlla tandin duke e bën një të keqe, dele dhe e kap me dorë, ndalon me Zot, jo luftë me ban, jo mu rreth, jo mu shajt, po e ndalon. Në qoftë se nuk mundesh, atëherë i flet fjalë mira, Kur'an, Sunet, i tregon çka do të thonë Allahu, çka do të thonë fuqia absolute e tij, çka do të thonë emrat e Allahut, çka do të thonë akidja, çka do të thonë menhexhi, çka do të thonë imani. O vëllezër, imani rritet dhe zhvoglohet. Rritet me punë mira, zhvoglohet me gabimet e tona. Secili njeri ka gabimet e veta. Gabimtari më i mirë është ai që vendohet. Por çka secili prej nesh kemi nevojë me ndar dika, nëse ta merr mendja me forcë, mos me ndar me shumë gjuna. Nëse se nuk mundemi, e ndalojmë me fjalë mira. Nëse edhe kët nuk mundemi me bë atëherë, e lutim Allahun të veçantë se neve të na udhëzon juve dhe të gjithë muslimanëve të tjerë. Sidoqoftë, unë nuk kam dëshirë të asgjë, ndoshta pastaj do të flet edhe hoxha Bekiri këtu, me siguri ka ndonjë temë atraktive për ju. Jam i sigurt që ka përgatitur një temë që juve ju intereson. Edhe atë që e keni si brengë, atë që e keni si gajde, atë që e keni si problem, pyetje që keni, mos marrëveshje, ndonjëherë keni vetë dika, nuk keni të knaqë, keni mundësi, sa unë të keni hoxhën këtu, ai do të rritë me ju, derisa të ketë nevojë, inshallah. Edhe njerë nusë Allahu të veçantë, që juve, organizatorëve, por edhe të gjithë juve të shpërbej, e nusë Allahu të veçantë që të gjithë të na udhëzon, edhe nusë Allahu që të gjithë në së bashku, جنتنا شر كل قول هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه انه هو الغفور الرحيم. تكبير!